Shkupi do të bëhet edhe me një qendër të re tregtare, por kjo do të jetë ndër më të mëdhat në rajon me një sipërfaqe prej 45.000 metër katror ose 8.000 metër katror më e madhe se Skopje City Mall. Mbrëm në mënyrë solemne u promovua projekti Skopje Eastgate, investim ky i kompanisë Balfin Group nga Shqipëria, i njëjti që ndërtoi edhe qendrën tregtare Skopje City Mall. Pronari kësaj kompanie investuese Saimir Mane, ekskluzivisht për televizionin 21 tha se në këtë kompleks do të hapen rreth 2000 vende të reja të punës. Qytetarët do përfitojnë shumë gjëra nga kjo qendër tregtare, para çmime të lira, e dyta shitje moderne dhe e treta padyshim atë që përfitojnë në çdo vend të Evropës do të kenë kënaqësi për të ardhur, për të vizituar, për të shpenzuar kohën e lirë, po dhe për të blerë në mënyrë më të lirë dhe padyshim shumë gjëra të tjera cilat do të vinë gjatë projektit. Drejtori i ndërmarrjes Neptun Maqedoni Arsim Papraniku tha se festës së 20 vjetorit të themelimit të Neptunit në Maqedoni po i shtohet investimi i ri nga kompania AM. Denes ka ime më ushtelen povët da slavime, ato e nashëta investicia Eastgate, so koj projekt na vistina se gordejemi i cvrsto veruame deka naskoro kje stane landmark na gradot Skopje. Projekt koj na vistina e golem, pa i ogromen e predizvigot ne samo kako investicija, tuko kako i realizacija. Si pas ekspertit ekonomik Fatmir Bytyqi, përveç ulljes së papunësisë në vend, kjo qëndër do të rritë konkurencën në shitjen me pakicë dhe do të ullë çmimet në tregun ushqimor dhe të tekstilit. Ne duhet mburremi se për na vjen një investim multinacional me preardhje shqiptare në Maqedoni prej afër 180 milion eurove, kurse në 15 vitet e fundit, ndoshta të gjitha investimet e huja në Maqedoni nuk kanë kalu shumën e 250 milion eurove. Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bektishi tha se ky investim do të sjellë shumë dobi për zhvillimin ekonomik dhe rritjen e brutoprodhimit vendor. Ai inkurajon kompanitë e huaja që të investojnë në Maqedoni. Ne si Republika e Maqedonisë jemi shumë të interesuara që të thithim investime jo vetëm të huaja, por edhe të vendit, por neve na gëzon fakti që një investim ndodh edhe nga një vend mik i joni, pra nga Shqipëria, edhe inkurajoj të gjitha kompanitë të regionit, posaçërisht kompanitë nga Shqipëria dhe Kosova, vinë të rrisin kapacitetet e tyre dhe të zgjedhin Republikën e Maqedonisë si vend i arshëm për realizimin e planeve biznesore të tyre. Investimi fillestar do të jetë 180 milion euro. Lokacioni i ndërtimit është në komunën e Gazibabës tek zona e panajireve të kryeqytetit, ku përveç qendrës tregtare do të ndërtohet edhe kompleksi banesor bashkë me parkingje dhe objekte tjera në një sipërfaqe prej 155.000 metër katror. Ndërtimi do të zgjat nga 5 deri në 7 vjet dhe Skopje Eastgate do të jetë investimi më i madh privat në Maqedoni për pasuri të patundshme, në total me 250.000 metër katror ndërtesa, ku përfshihen 100.000 metër katror objekte banimi dhe 2500 vend parkime në sipërfaqen ndoksore. Punimet e qendrës tregtare do të fillojnë në vjeshtë të këtij viti dhe hapja pritet të bëhet në fund të vitit 2020, kurse të gatshme për përdorim ndërtesat e banimit do të jenë pas 5 vjetësh.